Deputeti i lovizjes vetëvendosjes Sami Kurteshi tha se ende pa nisur punën komisioni ad hoc që u ngrit nga Kuvendi i Kosovës për të harmonizuar tekstin e një rezolute për gjenocidin serb. PDK doli me dy iniciativa që sipas tij kanë synim mashtrimin e popullit. Mund të konstatoj se kjo është një përpjekje e radhës për të mashtruar publikun, përpjekje për të hutuar publikun në gjoja angazhimin e PDK-s dhe të qeverisë në lidhje me mohimin e krimeve të luftës apo krimeve kundër njerëzimit nga forcat serbe në Kosovë. Kjo është thjesht një gënjeshtër e radhës e PDK-s për qëllime krejtësisht elektorale, partijake, për hutimin e publikut dhe për shkak të fillimit të punës të gjykatës speciale dhe hetimit që është duke i zhvilluar ajo. Ndërsa deputetja e lëvizjes vetëvendosjes Aranda Bogujevci tha se të përdorë është të kaluarën për interesa personale, është e pa dinjëtetshme. Mos dokumentimi krimeve të luftës në Kosovë është vetë mohim. Mos përmendja krimeve të luftës në negociata me Serbinë është vetë mohim. Ka qenë deklaratat se gjoja po kërkojnë llogari nga Serbia, këta si pak se institucioneve nuk kanë bërë asgjë në nivel të shtetit për të adresuar krimet e luftës. Këto deklarata vinë pas hapit të kryetarit të Kuvendit Kadri Veseli për t'ju shkruar letër parlamenteve të vendeve mike për të kërkuar nga ta hartimin e rezolutave që në mënyrë zyrtare ta njohin Serbinë si shkaktar të krimeve në Kosovë, si dhe të zëvendës kryeministrit Enver Hoxhaj dhe ministrit të drejtësisë Abelard Tahiri për njoftimin e nismës ligjore që penalizon mohimin e krimeve që ka ndodhur në Kosovë. Mund t'jenë t'akuzuara